Un ia mamaia e Endrit Saushaj dhe motra e Marien Xhaferaj ose Reinaldo Omerit që u vra pak dit më par këtu te Lungo Maria. Po po e nis ngjarjen që nga vrasja djali tim Endrit Saushaj. Djali im është vrar në Durrës në 20 dhjetor me Ervin Kodrën. Djali im aty ka qenë rastësi thjesht në një rreth shoqëror të vllajit tim dhe ka ipur rastësi me Ervin Kodrën për të bler një paket dhe sa ka ipur në makin është ekzekutuar Ervin Kodra dhe është vrar djali im gabimisht. Këtu lind dhe historia e gjithë kësti strumullari dhe kësaj që na ka gjetur ne. Pas gjithë tyre gjërave na ndodh edhe kjo që na ndodhi këto ditët e fundit, më ekzekutojnë vëllain mu në pragun e derës. Ekzekutimi vjen vëllai në lokal dhe më lë një porosi, më thot, jo, vjen në lokal, merë diçka të tjën këtu personale dhe shko në ullet të bar Mango. Ishte në shpi dhe vjen një telefonat, na një shok. Edhe ky, sa do që ishte i lodhur, zbret. Zbret edhe ullet pi një kafe me këtë shokun. Dhe ky shoku kalon në kraun tjetër tek lokali jon që është restorant për të ngrënë me familjen. Dhe më merr vëllai dhe më thot Eli kënaqe pak të shokun se dua t'i bëj nder. Edhe miri them un. Pas 10 minutash dëgjoj krisma dhe dalja. Shikoj, nuk po e shikoj vllain. Thash u shqyr mas e ka ikur me shokët. Kur dal pak më tutje ça të shikoja? Qa të shikoja? Si mund t'a shpjegoj, nuk di qa të them, vlaj duke edhe në shpir, duke i dal gjaku lum, si ka ndodhur më, ajo, në gjarja aty, nuk e di unë në këtë gjëndje gjeta vlaj, në pastaj nuk di qa kam bërë, nuk e di. Nuk e di për kërcënime. Unë, prandaj, e bëj këtë, i bëj thirje, kryeministrit, të vër pak drejtësi në qoftë se ka, qoftë për djalin tim që ishte 25 vjeç dhe nuk di si ta përshkruaj unë atë fëmijë ose ishte imi, po edhe vëllain që më ka lënë, ishte djalë edhe ai i ri 36 vjeç, ka lënë 3 fëmijë, më të madhin 3 vjeç të sëmur dhe më të voglin 2 muajsh dhe ka lënë gruan vajzë të re me 3 fëmijë rrugëve. Në ka shtet, në ka perëndin, në ka qeveri, në ka zot, qa të thot, qa të them unë, më besoni si nën edhe si motër, ku mund të gjoj, ku të angrë zërinor, që këta kriminela që bredhin, ku rinë, ku fshenë, ku shimbronë, se të vrasësh dy të rinjë, edhe mos të kapet vrasi djalit 18 muaj dhe të më vrasin dhe vllajin, nuk e di. Nuk e di si mund ta shpjegoj unë, kush të më japi përgjigje, një qoftë kryeministri që i bëj thirrje si prind, si ça të them, nuk di or si ta përshkruaj aq dhimbje. Tani kjo dhimbje më është kthyer, dua të kërkoj një drejtësi të madhe, si femër që jam. Si femër dua një drejtësi të madhe dhe nuk di ku ta kërkoj, se djalit nuk është gjetur akoma, prandaj nuk kam besim. Më ka humbur besimi, se për djalin tim të thash, një letër nuk më ka ardhur, jo të më gjëndet vrasës i djalit me Kalashnikov në mes të Durrësit, të fshien kamerat, të pastrohet vendi na policia dhe të iki vrasi me Kalashnikov me 30 plumba të qëlloj dhe të lëvizi i lirshëm e të iki në mes të Durrësit edhe në mes të Vlorës tu vëllain, unë nuk e di. Nuk e di të ma shpjegoj kush është ai më i zgjuari, më ça të them, ça të them, nuk e di. Buri im u kthye në Tiranë që më tha se kishte një punë. U kthye në shtëpi ndonjë me fëmijët, lozi, ëngri buk. Më pas e mori një shok në telefon dhe i tha, "Do zbresësh të pim një kafe?" Më tha, "Mua Ela jam i lodhur, po nuk ja prish dot." Po shkoj, tha. Mireni, thash unë vetëm osu vëna, shkoj me shokët, piu kafen.
Më pas në orën 9:10 më vin lajmi që më than Renin e kanë vrar. Te lokali këtu afër me shpinë. Unë sot po dal këtu, po i bëj thirrje Zotit Kryeministër. Në qoftë se ka pak zëmër, jam nënë e tre fëmijëve tashmë që më ngelën jetim, i bëj thirrje po ka drejtësi dhe po ka zëmër të më gjejnë fajtorin e burit tim që u derë gjaku lumë më në mes të qytetit. I bëj thirrje tër policisë të shtetit dhe prokurorisë mos të fshejnë gjarjet, mos të fshejnë kamerat, sepse burim kishte vendosur 8 kamera sigurie, dje i kërcënuar, lëviste gjithmonë i armatosur, jeta jon tani dje të kërcënuar, nuk gjetëm drejtësi, i vran nipin, e vran atë pa i bërë keq askujt. Duam që shteti të na gjejë një zgjidhje, se jeta jon nuk është më e sigurt. E vetmja gjë që ka ngelur tani është të vrasin mua dhe fëmijët, se ne na shuan si nipin e ti, si burin tim. Si kanë ardhur kërcënime e burim, nuk i kishë bërë keq askujt. Lëviste i armatosur për arsye të nipit, se në Shqipëri ekzistojnë këto gjëra që është akmarja, është. Po burim nuk ishte i fuqishëm t'i dilte ballë këtij halli që e zuri, se burim nuk dinte nga i erdhi. Burim nuk ishte lidhje me dursi, nuk ishte probleme me njerëz, nuk ish vrar njeri, nuk ishte kriminel, nuk i kishë në gjak njeriu. Burim ishte një njeri familjar, një njeri përkushtuar pas familjes, bëm tre fëmi. Burim rinte gjatë gjithë kohës me mua, me fëmijët, i qonte në mëngjes në kopësht, vinte në shpi, thuaj se nuk lëviste fare një kafe në mëngjes e pinin të dy, dilte dhe në njerë mbazite një orë, një orë gjysëm. Po burim, dua të them dhe këtë që burim nuk është sheur, se burim vërtet mund të mendon të se ndje i kërcënuar për arsye se i vra nipin edhe i kalon të në përmënd një gjë që mund të vinë të më bëjnë dhe mua kesh me mëndjen se do mari hakun e nipit. Por buri im gjithmonë më thoshte, më mirë të roj 5 ditë si luan se sa një jetë si mi fsheur. Buri im nuk fshej, ato që a thonë në përmedi anë të gjitha gënjeshtra. Dhe kote e fundit që porinte në shpi ishte i demoralizuar, ishte i stresuar për humbje në nipit të tje, vuri helmi poshtë, jo se fshej buri im. Buri im ka ikur me brenga të mëdhaja, po nuk është fsheur kur. I gjatë gjithë kohës ishte intencionuar, po do se a ka ndjerë dhe shpirti, nuk e di. Nuk e di. Kërcënime nuk është se ka marrë na dikush, se do ma kishton. Cilët kanë? Janë shumë, që të them, janë shumë. Po flisnim për fëmijët, po flisnim për të ardhmen, po thoshim që do ikim jashtë shtetit të t'ja nisim na e para. Unis iku për në, do ikte jashtë shtetit në Belgjikë, e ndaloj policia, e këthyen, ishte i destinuar, nuk e di, Zoti e shkruajti kështu për të. Po unë kërkoj shtetit, ju lutem shumë vini dorë në zëmër për ata fëmijët e mi dhe për atë gjakun e ti që ajo nën me zje ka rritur me sakrifica edhe për atë motrën e ti që e kishte si dritë e syrit edhe vlajnë e vetëm. Kërkoj drejtësi, po ka shteti, bëj thirrje Zotit e Dirama, ju lutem shumë, më ndimoni dhe më gjini vrasin e burit tim. Të di dhe unë, ti them fëmive kur të rriten shë, ja, gjaku babaj tuaj ju mor haka, të mamari hakën shteti se ne nuk jemi më të fuqishëm, unë dhe fëmijët e mi ndjemi të kërcënuar, unë ndjeme kërcënuar, na momentin në moment ndjeme kërcënuar.